Mes natën e 29 nëntorit 2003 vjet pasi u çua në opozit me Dajak Popullor, duke lënë pas Shqipërinë e shkrumbuar dhe 3000 viktima, 2 vjet pas tentativës për grusht shteti, për të rimarë pushtetin me sulm të armatosur dhe djegje institucionesh më 14 shtator 98, duke përdorur arkivolin me trupin e Azemit dhe 2 muaj pas zgjedhjeve lokale të tetorit 2000. Trimi Sali Berisha inskenoi dhe realizoi një trazir tjetër në Tropoj, me pasoj djegjen e institucioneve të shtetit dhe vrasjen e vëllait të Sali Lushajt me porositë e Ilir Metës, kryeministër, i cili e dekoroi dhe shpërbleu me 10 milion lek oficerin që vrau Sy Lushajn. Për trazirat e ndodhura në Tropoj në muajin nëntor 2000, por edhe për vendosje Tritoli nëpër makina banesa, biznese, shtylla elektrike të tensionit të lartë, Ilir Meta akuzoi Sali Berishën si organizator, financues dhe nxitës të tyre dhe urdhëroi ish-ministrin e brendshëm Ilir Gjoni të arrestonte Sali Berishën, urdhër të cilin ai e zbatoi mes natën e datës 29 nëntor 2000, duke e ndaluar para se listë së PD-s, duke nxjerr zvarr nga makina e prangosur. Se përse u arrestua Sali Berisha mes natën e datës 29 nëntor 2000, se cili ishte urdhri i sakt i Ilir Metës, kryeministër, se çfarë qëllimi u realizua me atë prangosje dhe çfarë ndodhi pas zinxhirosjes e lëshimit të shkatërruesit të Shqipërisë, sqaron dëshmia e Veli Myftarit e datës 18 korrik 2013, ish drejtori i policisë Tiranë në kohën e prangosjes së Berishës. Veli Myftari ka ndodhur mes natën e 29 nëntorit të vitit 2000. Në Tropoj, forca të pakontrolluara, bandat armatosura që nxiteshin direkt apo indirekt nga opozita, kishin nisur terrorin me armë. Në nënkërcënimin dhe breshëri të armëve, dogjën godinën e komisariatit të policisë ku pati dhe viktima, u dogjën godina e gjykatës, prokurorisë e të tjerë. Qyteti ishte nën terror, policia kishte informacione të sigurta për personat e forcat politike që qëndronin prapa apo në mbështetje të plot të këtyre akteve kriminale. Me ish-kryeministrin Ilir Meta kam pasur kontakte telefonike për ngjarjen në fjalë. Më përpara erdhi në zyrën time Bilbil Mema dhe më vuri në djeni për situatën. Po bëhej shoqërimi i Sali Berishës dhe shoqëruesve të tij, përfshi edhe deputet. Në atë kohë lideri i opozitës dhe disa deputet të saj ishin pa imunitet, pasi ua kishte hequr parlamenti. I fundit që kontaktova në telefon e mora porosi ishte kryeministri Ilir Meta. Porosia ishte t'i bëja të qartë Sali Berishës se shoqërohet në polici për shkelje të rënda dhe të përsëritura të ligjit, për zhvillimin e mitingjeve pa leje që tensiononin situatën dhe shkaktonin ngjarje të rënda. Bashkë me të ishte edhe Edi Paloka. Paloka u shoqërua dhe u la i ulur në një karrike në korridorin e katit të dytë, në shoqërimin e policisë, ndërsa Sali Berishën e futëm në dhomën për katse. Un pasi kisha mbaruar telefonatat e fundit me eprorët, u futa në mjediset ku ishte Berisha për të kontaktuar me të dhe sipas urdhrit që më dha Ilir Meta, për t'i bërë të qartë zyrtarisht shkakun e shoqërimit në polici. Berisha ishte shumë i acaruar për shoqërimin në polici, por edhe shumë i tronditur dhe përgjigje i tensionuar, duke akuzuar kryeministrin Ilir Meta dhe ministrin e brendshëm Ilir Gjoni. Pasi mbaruan procedurat, Berisha u la Ilir dhe theksoi këtë fakt. Pas arrestimit dhe pas lirimit të Sali Berishës, për një kohë të gjatë Shqipëria ra në qetësi të plot. Nuk pati as ngjarje të rënda, as tritol në shtyllat elektrike, as vrasje, as protesta të dhunshme. Deklarimi i policit de zhurn, që bëri hyrjen e Sali Berishës në dhomën me port hekuri. E pash Sali Berishën kur e sollën dhe e futën pasportës së hekur. Mbaj mend një kolegu im përshtyu për tokë kur kaloi Berisha. Por të them të drejtën, unë ndjeva mëshirë kur e pash që ishte e drobitur krejt. Nuk dukej si Saliu i mitingjeve. Ishte zverdhur, mbledhur kruspull dhe strukur në karrigen pas hekurave, duke i trullosur, i papërqendruar, ndërsa tek hyrja e drejtorisë qëndronte Liri Berisha me disa persona, të cilët kishin në duar çanta me veshje, batanie e ushqime. Bashkë me të ishte edhe Josefina Topalli. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.